Me qëllim të sigurisë dhe mirëqenjes së nxënësve, Komuna e Prishtinës ka hartuar planin e veprimit për sigurinë e nxënësve në shkolla për vitin 2023-2026. Po kemi vizituar të pakontrolluar, mandej zënkat fizike në përshkolla, vandalizmi, gacmimet gjatë rrugës, pra edhe prej shkollës në shpi edhe prej shpis në shkollë, vjedhjet e sendve të nxënësve. Këtu janë vetëm disa nga faktorët që nxënësit tani shohin aspektet të cilat cenojnë sigurinë e tyre. Madje edhe nxënësit më të vegjël kanë raportuar dhe kanë qenë të shqetësuar në relacion me dukuri të ngjashme. Drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës Besian Musmurati thotë se plani veprimit ka tri objektiva kryesore për nxënësit. Objektiva e parë është infrastruktura shkollore që garanton siguri, përmirësimi i klimës së shkollës është objektiva e dytë, ndërsa objektiva e tretë është rritja e sigurisë nga shtëpia në shkollë dhe anaksjelltas. Ndërkaq, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë tha se ndryshimi i qeverisjeve lokale ka shkaktuar ngjecje në sistemin arsimor. Për gjatë kësaj pune që kemi punu bashkë, konsideroj që sistemi vit pas viti ka qalu, konsideroj që qalohet, për shkak se pushtetet ndrohen në për komuna, dhe ne nuk jemi mësu me trasu memorien institucionale. Plani sigurisë është hartuar në bashkëpunim me nxënësit, mësimdhënësit, prindërit dhe shkollat. Për hartimin e planit të veprimit, ulumtimi është realizuar në 20 shkollat e kryeqytetit, me 500 nxënës përfshirë stafin e shkollës dhe prindërit.